Parketi i Pallatit Sportit Qazim Dervishi tashmë është rikonstruktuar plotësisht dhe si shikohet nga pamjet, kompania kontraktuese ka realizuar përfundimin e punimeve të shtrimit të tij, por edhe lyerjen dhe do të jetë gati për të gjitha ekipet e lërave me dorë të klubit Shumë Sportesh Vllaznia. Siç mësohet ditën e premte, ekipet do të kenë mundësi të zhvillojnë edhe stërvitjet e para në këtë parket. Gjithsesi mbetet për të parë dhe koha do të vërtetojë nëse do të kemi më të vërtet një cilësi punimeve ashtu siç është thënë dhe është pretenduar. Ashtu siç është thënë, Pallati i Sportit Qazim Dervishi është i gatshëm që në javën e parë të muajit shkurt për fillimin e stërvitjes për ekipet e lojrave me dorë të klubit Shumë Sportesh Vllaznia. Kompania e cila ka qenë duke realizuar punimet për herë të dytë të këtij parketi, ka përfunduar plotësisht shtrimin e tij. Star Plus ka përshkruar nga afër situatën aktuale dhe në pamje të parë, duket se kemi të bëjmë me një tjetër cilësi të punimeve. Madje këtë herë në shtresën poshtë parketit është realizuar një shtresë dy fisht në mënyrë që të minimizohet sa më shumë lagështira, ndërsa në të gjitha anët e tij është lënë një hapësirë konsiderueshme për ajrosje. Në dy anësorët e parketit, të cilat kanë qenë edhe me problematike gjatë punimeve të para, janë krijuar disa frima për ajrosje ndryshe nga era e parë, e cila fillimisht u bllokua me një shtresë betoni e më pas u hap plotësisht. Të premten, ekipet do të vijojnë stërvitjen në këtë parket, ndërsa cilësia e tij do të vërtetohet nga koha dhe ekipet të cilat do të luajnë në të. Të gjithë shpresojnë që këtë herë parketi i Pallatit Sportit Qazim Dervishi të mos shfaqë problemet e vitit të kaluar.